Business Insider, media e parë amerikane që shkroi për çështjen McGonigal, i ka kushtuar sërish një artikull historisë së zyrtarit të lartë të FBI-s që është duke u gjykuar nga drejtësia amerikane. A është karriera e Charles McGonigal një rast i thjesht i lakmis apo diçka më e keqe? Teksa ngre këto pikë pyetje të madhe. Business Insider skanon labirintin e Charles McGonigal, kundër faktet e renditura, tregon sërish lidhjen e errët mes tij dhe kryeministrit shqiptar Edi Rama. Në Shqipëri dhe gjetkë, McGonigal akuzohet se është përfshirë në shkëmbim klasik të parave për favore, duke u mbështetur në marrëdhëniet e tij me zyrtarët amerikanë dhe kryeministrin shqiptar për të dhënë rezultatet që donin klientët e tij. Pjesa më e madhe e këtij aktiviteti lobues në nëntryez ndodhi kur ai ishte ende në FBI. Artikulli bazohet kryesisht në rrëfimin e ishtë dashurës së McGonigal, Ellison Guerrero. Dyshimet e saj nisën kur ai bleu një iPhone të ri, pasi duhet të komunikonte vazhdimisht në WhatsApp, dhe në telefonin e punës nuk mund ta bënte një gjë të tillë. Misteri u shtua kur shpesh shikonte zarfe e kuti me para, si dhe dreka darka e udhëtime të paguara me shqiptarin Agroneza. McGonigal shoqëroi me një burr misterios të quajtur Agron, të cilin Guerrero nuk e takoi kurrë. Agroneza kishte emigruar në New Jersey nga Shqipëria, ku, sipas një akt akuze, kishte qenë punonjës i një agjencie të inteligjencës shqiptare disa dekada më parë. Një akt akuz federale kundër McGonigal thotë se Neza i dha atij $225,000 në para, duke përfshirë një pagesë prej $80,000 që përkoi me datën kur Guerrero thotë se pa çantën plot me fatura të paketuara në apartamentin e McGonigal. Neza, i cili në akt akuz është identifikuar vetëm si personi A, nuk është akuzuar për ndonjë shkelje. Gjithashtu McGonigal i kishte kërkuar të dashurës së tij Guerrero që t'i bashkohej për një udhëtim në Vjenë. Ai nuk i kishte treguar se Agroni do të ishte në Vjenë dhe se dikush tjetër do të paguante fluturimet dhe hotelet e tyre. Guerrero do të mësonte për këtë më vonë nga këta akuzat. Charles McGonigal po përballet me dy padi federale. Ai akuzohet se ka gënjur FBI në dokumentet e tij zyrtare dhe ka marrë në mënyrë të palishme para për të punuar për Oleg Deripaska, një oligark rus i sankcionuar. McGonigal nuk u akuzua për spionazh, por një burim i FBI-s tha për Business Insider se hetimi është në vazhdim. Por përjashtimi i skenarit më të keq që McGonigal pëndante sekretet e Shteteve të Bashkuara me kontaktet e tij të huaja mund të zgjas muaj ose vite. Dhe kujtimet e ishtë dashurës së tij me çanta me para, netët e vona, misht misterioz, darkat falas apo telefoni dyt vetëm ngrenë më shumë shqetësime për shkallën e pasojave nga jeta e dy fishte McGonigal.